But what we can control is how well we, as a government and also as citizens, are prepared to respond when these things do occur. And in fact, that's our job as government officials and servants, is to plan for and be prepared to respond, to help our citizens when an emergency or a disaster strikes. Building your regional capabilities, one of the key parts that makes the Emergency Management Assistance Compact very useful is the arrangements for processes and procedures to allow that cross-border cooperation, to allow the use of those capabilities in other countries. Qëllimi i kësaj konference ishte që të diskutojmë mundësinë e ndërtimit të kapacitetit të përbashkëta rajonale për përballimin e situatave emergjente në shtetet tona. Ne në shumë takime të ministrave të mbrojtjes të rajonit e kemi diskutuar këtë çështje, kemi shprehur vullnetin, kemi pa domosdoshmërinë e bashkëpunimit në përballimin e këtyre emergjencave, kemi shprehur vullnetin që të bashkëpunojmë dhe të ndihmojmë njëri tjetrin në përballimin e situatave emergjente, dhe tani jemi duke kërkuar formën apo mekanizmat konkret. Ne gjithashtu në këtë konferencë e prezentuam mundësitë e Kosovës që mund t'i ofroj vendeve të rajonit në përballimin e situatave emergjente, dhe njoftuam me projektin ton të ndërtimit të një njësiti për kërkim shpëtim, i cili do tjetë njësit rajonal, e cili do të ketë për pos njësitit, do të ketë edhe qendrën për trajnime të në fushën e kërkim shpëtimit, njësit dhe qendrën e cilën mund të logarisin edhe vendet e rajonit. Ky njësit është duke u ndërtu me përkrahje të plotë të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Së pari duhet ju falenderoj ju, zoti ministër, për iniciativën edhe për leadershipin në këtë konferencë. Ashtu sikurse duhet falenderoj në mënyrë të posaçme Komandën Amerikane në Europë për të mbështetjen që i po jep kësaj iniciative. Nuk ka munguar deri më tash vullneti, por deri më tash kanë munguar veprimet. Ky është një akt, një veprim shumë i rëndësishëm, i një bashkëpunimi konkret, në veçanti në këtë problem të përbashkët që janë emergjencat, që kërkojnë një përgjigje të përbashkët. Shembulli i vendeve tona, për pos bashkëpunimit shkëlqyer që kemi në çdo fush, por edhe në atë midis ministrive tona të mbrojtjes dhe ministrive të brendshme, është një shembull shumë i mirë edhe më gjërë për rajonin, dhe shpresojmë që edhe tjerët, vendet tjera të rajonit, përfshi Malin e Zi, përfshi Kroacin, Slovanin, Bosnjen, pse jo edhe Serbin, në kuadrin e APES-ës, një bashkëpunimi të gjërë rajonal, të arrim të planizojmë kapacitetet tona dhe të jemi në ndim të njëri tjetrit në raste fatkeqësish apo emergjencash natyrore dhe tjera. Por e rëndësishme është që ne, sot, tre vendet tona, tre qeverit tona, Ministrit e Brëndshme dhe të Mbrojtjeve tona, vendosën që të marit një hap konkret për para, hap që do t'i vlej në radhë parë qytetarëve të vendeve tona, në raste krizash edhe fatkeqësish natyrore, teknologjike e tjera. Ju faleminderit për mikpritjen, edhe për gjithçka të mirë që arritëm sot, besoj se jemi të gëzuar.